Kampioni i Maqedonisë veri u shkupi për balë kampionit të Republikës së Kosovës së Balkani, cila për këtyre dy ekipeve të plasohet në fazën e grupeve në konferencik për tjerë të historike mbetet të shiket në duelin e nesër, por edhe në 90 minutat pyese që të zhvillohen të njëjtën e ardhshme në Prishtinë. Për të biseduar rreth kësaj shike historike, jemi bashkë me Nderin Nexhipin, një emër shumë i njohur për rrethanat e futbollit në vendin tonë, por edhe në të gjitha troje shqiptare. Nuk ka nevojë të flitet shumë, e dinë të gjithë kush është Nderin Nexhipi, por ta prezantojmë që për momentin është drejtas sportivik, kampionit të Kosovës, pra dhe kundërshtari të mesin të ekipit të shumë këtë Ballkanit të Sukarekës. Nderin, fillimisht, knaci që jemi bashkë në këtë intervju. Knaci është imja, stop. Nderin Nexhipi, si 16 vjeç, u largua nga atë herë sloga Jugomagnatit ta shkupi, thuaj se 1 milion marka transferimi ytë në Hertha të Berlinit, dhe tash pas dikurës më shumë se 20 vitesh kthehesh sërish në Shkup, por kësaj here si kundërshtar, kështu kushtimisht në thojza, pas i në rolin e drejtorit sportiv me ekipin e Ballkanit. Çfarë do të thotë kjo për ty? Po, ta them drejtën, jeta, edhe sidomos kjo jeta një futbolisti, një personi, do më thëmë që ka të bënë me sportin, është pa tjetër shumë interesante. Kur ta mendon, imaginon që ose ta këshim imaginuar më para që do të vinte një moment si ky, ku nuk e kisha besu, ta them drejtën. Un jam i dal nga Shkupi, nga klubi i atëhershëm Sloga Jugomagnati, do më thonë Shkupi tanishëm. Kemi pas që fëmi shumë emocione, sepse ka qenë një rrugtim shumë i gjatë për mua në gjithë karrierën time. Është fakt që me 16 vjet, moshën pa mbush akoma 17, u transferova të bëra një ndër transferet më të mëdha në vendin tonë, në Hertha në Berlin. Sot asaj ditë është ndër më të çmuar me vlerë. Po, ashtu edhe duke marrë parasysh që ka qenë para 20 viteve, 21 viti më saktë. Ka qenë një rrugtim i gjatë dhe theksoj prapë, futbolli është me të vërtetë i paparashikueshëm, sepse të sjell në një moment si ky ku ekipi ku i rrit, si ekipi i Shkupit, ka mundësin që për herë të parë në historinë e klubit futet në grupe, edhe do të jem unë aty me ekipin e Ballkanit, ekip që është kampion i Kosovës, ekip me një president shumë të fuqishëm, me një president i cili investon shumë futboll. Në vitin e parë që u shpallëm kampion, në herën e parë që dolëm në Evropë, kemi arritë këtë play-off edhe është një arritje patjetër shumë e madhe dhe shpresojmë që si që kemi kaluar këto ndeshjet, shpresojmë që edhe ndeshjen me Shkupin do të kalojmë dhe do të jemi ata që do të futen në grupet duke bërë, besoj, një sensacion. Historia do të shkruhet pa dyshim nesër dhe të njëjtën e ardhshme, o për Shkupin o për ekipin e Ballkanit. Nëse në të kaluarën do të kishe qenë pa dyshim në anën e Shkupit, tash marë parasysh edhe angazhimin të ndje në anën e Ballkanit. Të flasim pak për ekipin e Ballkanit, për rrugtimin që prej emrimit tënd në rolin e drejtorit sportiv e deri këtu. Para jo më shumë se një viti u emrove, erdhi titulli kampionit dhe erdhi gjithë ky rrugtim i suksesshëm që në fund mund të dalë edhe me plasman në grupe, por edhe nëse nuk është, megjithatë është rrugtimi më i gjatë dhe më i suksesshëm i një ekipi kosovar në kupat evropiane. Po patjetër, unë pas përfundimit të karrierës mora një ofertë nga presidenti Kuksit atëherë, që t'i bashkojmë klubit Kuksit, edhe për një futbollist i cili mbyll karrierën dhe më njëherë fillon në një post të rëndësishëm siç është ky drejtori sportiv, pranova patjetër sepse mendoj që ishte një gjë patjetër shumë serioze, se Kuksi në atë kohë ishte edhe është akoma një ndër pretendentët kryesorë dhe ekipet kryesore në Superligën e Shqipërisë. Kalova tre vite gjysmë shumë të mira në Kuks, ku fituam edhe, domethënë, titull, domethënë lozëm në Ligën e Kampionëve nga i dënimi i Skënderbeut, fituam Kupën e Shqipërisë. Ishte një rrugtim i suksesshëm, patjetër një person i cili sapo e mbyll me futbollin edhe kyçet në një post drejtues, ishte një gjë e mirë për mua, një provojë e mirë, dhe pas këtyre 3 viteve gjysmë, vitin e kaluar mora një ofertë nga presidenti Arsim Kabashi, presidenti i Ballkanit, dhe me shumë kënaqësi e pranova. Pranova sepse disha që kam të bëj me një projekt shumë serioz, me një president, një njeri i cili investon shumë në futboll në vitet e fundit. Normal, fati është shumë pjesë e rëndësishme edhe e futbollit edhe jetës normal. Klubi Ballkanit dy vitet e fundit e ka humbur kampionatin në xhirot e fundit. Edhe filluam një projekt dhe besoj që kemi bërë punë të mirë, sepse që vitin e parë tani u shpallëm kampion. Në
debutimin tonë në Evropë jemi të ecë mirë dhe shpresojmë që me këtë ndeshjen e radhës në play-off ta bëjmë atë sensacionin që e them unë, të futemi në grupe sepse do të ishte me të vërtet një arritje shumë e madhe, jo vetëm për Ballkanin, për futbollin në Kosovë dhe futbollin në rajon, do më thonë duke futur Maqedoninë, Kosovën edhe Shqipërinë. Pasi që e dim nga ekipet shqiptare, vetëm Skënderbeu ka qenë ekip i cili është futë në grupet e një kompeticioni evropian. Derim nëse analizojmë kështu prej fillimit rrugtimin evropian. Në ndeshja e parë kundër Zalgirisit, një super sfidë e Ballkanit, një dyluftim i cili mund të fitohej dhe ndoshta tash Ballkani veç më mund të kishte siguruar ndoshta plasmanin në fazën e grupeve në Conference League. A shiket eventualisht këtu sikur një hap pak i vogël i gabuar që në fund ndoshta mund të përmisohej tash me dy luftimin kundër Shkupit? Një shifë, ekipi i Zalgirisit nuk ishte ekip si ta themi dopt. Eliminoi Malmen pas nesh, edhe patjetër ishte një ekip shumë i organizuar. Ne në fakt në ndeshjen e parë në Prishtinë i dominuam çdo aspekt, edhe për atë është si ta themi është më vjen shumë e kam një domethënë është një gjunaç që nuk i kalum ta them në gjuhën tonë popullore. Patëm shumë raste në ndeshjen e parë, ndeshja duhet kishte dominimi plot, do të ishte patjetër të ishte mbyllur me një fitore tonë 2-1 apo 3-1. Sidoqoftë futboll ndonjëherë duhet fati atë që e them, edhe nuk kishim fat me Zalgirisin. Pastaj normal ndeshjen e dytë luajtëm kundër një ekipi më dopt dhe normal i kaluam ata. Në xhiron e tretë u përballëm me një ekip i cili për mendimin tim kam 20 vite karrierë me futboll, që nga mosha 16 vjeçare, nuk kam pan ekip më të vështirë për të luajtur. Domethënë, ekipi ishte nga ishu të Faroe, kampion atje, ekipi Klaksvik, po ekip që luajte, domethënë që loste një futboll, nuk e di, shumë i paparashikueshëm, shumë fizik, me topa të gjata dhe ishte një kundërshtar shumë i rëndë. Ndeshjen e parë kishim e përsi 3-0, aty u deshta kishim mbyllë ndeshjen, i psum 2 gola dhe e ja vështirësum vetes kualifikimin, si do qoftë atje, djemë të luftuan shumë mirë, 120 minuta dhe në ato penalti kaluam në play-off për herë të partë në histori të futbolit Kosovar. Por rrugtimi kështu në përgjithësi, marë parasysh edhe titulli kampionit, edhe tash deri në fazën e play-offit në Conference League, e ardhmja bashkë me ty në rolin e drejtori sportiv me trajnerin Ilir Daja, me ndihmësit dhe ekipin kuptohet. Ka pasur disa largime edhe të futbolistëve të bujshëm, të atyre kyçëm ndoshta në titullin e kampionit të fituar të vitit dhe shkuar, por edhe afrime tjera të cilët shpresohet në radhët e ekipit tuaj që të zëvendësojnë në mënyrën më të mirë të moshme të njëjtë. Po patjetër, unë them që ky rrugtim ka qenë edhe është i suksesshëm sepse kemi arritur në fazën e play-offit, por duke kaluar ditët edhe ndeshjet, apetiti domethënë rritet. Edhe normal që edhe ne jemi tani këtu ku jemi dhe do ta shfrytëzojmë sepse nuk dihet ndonjëherë a do të kemi mundësi, domethënë jo ne, por çdo ekip shqiptar a do ta ketë këtë mundësi, jo të lehtë, po në play-off të garon me një ekip ku shanset janë 50-50. Edhe patjetër që nga ardhja e trajnerit Ilir Daja, kemi pas një ecuri shumë të mirë. Kemi bërë gjithë punë të mirë pasi që kemi mbështetjen edhe të presidentit, i cili edhe në këto 2-3 vitet e fundit, edhe pse ka qenë një krizë globale, ai çdo herë është munduar dhe ka qenë korrekt në aspektin financiar, dhe kjo është shumë e rëndësishme për një klub. E theksoj që është bërë një punë e mirë dhe kemi një projekt për të ardhmen dhe shpresojmë që do të ecim kësaj rrugë sa më gjatë. Gjyshi pjesë e slogës në të kaluare, baba më mëson e gjipi e din, ndërimi Armendi, tash vetëm djali Dioni nëse nuk apoj është pjesë e akademisë Herta Berlinit, aty ku ke keluajtur dhe ketuar një kohë të gjatë. Sa do të kishe dashur ndërim në gjipi që të ketë kundërshtar në një sfit kaq të rëndësishme për karirën e ti individuale, ekipin e Shkupit? Po, të ne është tradit futboli, edhe si që thë edhe ti, që nga gjyshi im, gjithë jemi futbolista. Kështu që... Edhe gjithë pjesë e Slogës apo Shkupit? Gjithë kanë qenë pjesë, gjithë kemi qenë pjesë e Shkupit, edhe pa tjetër që është një gjë, ne jemi rritë në Qajirë, fëmiria jonë ka kalu aty edhe Shkupi ka qenë pjesë e jetës tonë, edhe normal që pa marë parasysh se ku je, ato gjë nuk arruan asë njerë njetë. Normal si drejtues tani, si një pjesë, jo si futbollist, është një emocion patjetër shumë i veçantë. Sidoqoftë ne në botën e futbollit jemi profesionistë dhe këto emocionet nuk është që na mundojnë, ta themi. E bëjmë punën tonë dhe shpresojmë që me ekipin ku jemi ta bëjmë punën në maksimum. Normal dy luftim me një ndeshje në play-off me Shkupin nuk është që e kam dëshiruar, sepse
është ekipi i fëmirisë time dhe është ekip në cilin që nga gjyshi gjithë kemi los. Dashuri e parë nëse mund ta thuaj. Sikse ashtu, edhe normal që nuk është se kemi dasht, po sidoqoftë futbolli është i paparashikueshëm edhe ndodhin gjëra të tilla dhe është një gjë për mua me të vërtetë shumë me vlerë dhe shumë interesante kjo që po ndodh. Për atë është edhe më i bukur ndoshta prej sporteve dhe gjëja dytësore ndoshta më e vlefshme siç thuhet në jetë. Pa diskutim. Shkaku që i sjell këto. Po ta analizojmë pak ekipin e FC Shkupit kështu në rolin e drejtorit sportiv. Sa keni patur mundësi të ndiqni paraqitjet e Shkupit në kupat europiane, në kampionat, rrugtimin e tyre kohëve të fundit dhe si e shikni eventualisht ndonë se ca këtë disa herë që mundësit dhe ashtu edhe është mendimi gjithë opinionit që janë mundësit do shta 50-50. Po, pa tjetër që Shkupi ka është rikthy këto vitet e fundit, aty ku i takon futbolit Maqedoni, është pretendent çdo vit për titullin kampion. Mendoj që është bërë një punë shumë e mirë, normal vitin e kaluar u shpallën pas shumë viteve kampion, në mos gaboj, ka qenë viti i fundit kur jam shpallun si 16 vjeçar në atë kohë kampion, pas 20 viteve, 21 viti u shpall kampion, edhe është një gjë shumë e mirë sepse e di sa është domethënë kjo për pjesën tonë, domethënë çajirin tonë edhe për gjithë tifozët aty që janë rrit me Shkupin. Edhe normal është bë punë mirë, kanë një ekip me të vërtetë shumë cilësor. Unë mendoj që do të jetë një përballje shumë interesante sepse të dy ekipet janë aty edhe unë mendoj që deri në fund nuk do të dihet domethënë se si do shkon. Sa i përket ekipit të Shkupit, ne paralel ta them kemi pas ndeshje këto dy ndeshjet e fundit edhe nuk është i kam pa live ndeshjet, ndërsa përballje me Dinamo Zagrebin e kam pa të dy ndeshjet edhe jam paraqitur me të vërtetë shumë mirë. Nuk kishim fat me Dinamon, ndeshja e dytë ndoshta e psun atë golin që e psun dhe ajo i kushtoi. Sidoqoftë është Dinamo është për vendet tona ballkanike është një ekip shumë e emër, shumë i madh dhe ishte një kundërshtar i vështirë. Sidoqoftë e them Shkupi ka shumë cilësi në radhët e tyre, ka një sulmues i cili bën diferencën në rajon dhe normal. Ne i kemi marrë masat dhe stafi ka bërë punën e vet dhe do të shohim se si do shkojnë këto dy përballje. Ndeshja e parë nesër në Shkup, sfida kthyese pas një jave në Prishtinë. Çfarë mund të themi kështu eventualisht në këtë moment kur i afrohemi, ndoshta edhe minutat e të fundit të kësaj intervjue? Po, patjetër që do të jetë një duel shumë interesant. Unë besoj që nesër si nesër ashtu edhe javën tjetër, tribunat do të jenë të mbushura me tifozë dhe patjetër që është një fest. Edhe unë them se në këto ndeshje të tilla ku përballet dy ekipe shqiptare, mendoj që duhet të jetë festë dhe duhet të jetë një futboll për tifozët dhe unë them që ekipi më i mirë të kalon. Tani shpresojmë që ne me Ballkanin kemi bërë dhe kemi potencial për ta eliminuar çdo kundërshtar dhe normal që besojmë në mundësitë tona dhe shpresojmë që do të bëjmë më të mirën si nesër ashtu edhe tetën tjetër që ta shkruajmë historinë në futbollin e Kosovës. Dhe për fund deri më në Shkupin tënd ku je lindur dhe je rritur dhe nesër do të jesh përballë shpërcerave, jo në rolin e futbollistit, jo në rolin e trajnerit, por në rolin e drejtorit sportiv. Eventualisht edhe një apel për tifozët më të flak të ekipit të Shkupit, pjesë të cilave ke qenë ti një kohë të gjatë dhe besoj që je, por jo dhe nesër. Po atë thash, futbolli është me vërtetë i paparashikueshëm edhe në ndeshjet këtill vendimtare ndodh që të luhet një ndeshje kundër ekipit tën ku je rrit. Si do qoftë, pa tjetër, shpërcerat janë tifozëria më e madhe në vend dhe janë me traditë, do me thonë, në vendin tonë. Si që kam qenë unë, ke qenë edhe ti aty në tribunat, si fmi kemi qenë të shpërcerat. Edhe normal që ata vazhdojnë të ndjekin ekipin e tyre. Unë them që pa marë parasysh, po luajnë dy ekipe shqiptare, duhet mos të harohet, kjo duhet jetë nesër një fest si në Shkup, ashtu edhe në Prishtinë. Pastaj futbolli i ka çdo rezultatet edhe një ekip do të jetë ai i cili do të kalon. Përkrahet ekipi në mënyrën më korrekte, më të mirë të mundshme sepse mendoj që për dy klubet është një gjë shumë e rëndësishme, një moment historik edhe shpresoj që nga dy tifozëri do të jetë anim ashtu siç na ka hije neve. Dhe më e mira të mirës, një ekip shqiptar me siguri në fazën e grupeve në Conference League. Një ekip shqiptar në fazën e grupeve,
shpresoj që do të jemi ne. Atëherë, le të shohim, le të fitojmë më i miri, mund të themi gjithsesi në fund të kësaj interviste. Nderemi të kënaqësi që u takuam këtu bashkë sërish në Shkop. Shpresojmë në sukseset tuaja individuale por edhe të ekipit të Ballkanit në të ardhmen dhe kuptohet edhe sukses shumë në ballafaqimin e nesër, por edhe në sfidën kthyes edhe një herë themi le të fitoj skuadra e cila do të meritojë më shumë. Ashtu, faleminderit edhe juve edhe shpresoj që edhe javën tjetër në Prishtinë do të ju shohim atje. Do të takohemi me siguri edhe në Prishtinë. Okay. Ka të nderuar shikues, sa i përket kësaj interviste ekskluzive, pra ishim bashkë në këto minuta të shkuara, shfrytëzuam një terminat rok për të bërë interviste ekskluzive me drejtorin sportiv të klubit të futbollit Ballkani, pa kampionit të Republikës së Kosovës dhe kundërshtarit të FC Shkupit në ndeshjen e nesërme apo në fazën e play-offit në Konferencë Ligë të futbollit. Faleminderit për momentin dhe mirëmbëjtje me programin tonë.